kemi atje edhe na mujmi me rrejt vetëm se unë kom qenë këtu. Okej, Edhe në luftë edhe okej. krejt. E, mos me qenë KFOR-i, mos me qenë Amerika, na verim s'ke, se kishmi majt as atëherë as tash. Domethënë është qato edhe e, është në rregull me dal ma lirë, po që po thojnë skandal. Unë kom dal në institucion kom qenë. Po. Me institucion në vitet 2014, 15, 17, se në trashëgimi kom e, e, vizitu të gjitha monumentet në të për territorin e Mitrovicës Veriu, tri komunat. Ku është për njerë s'm ka këshyr, atëherë bile jeqin edhe tabelat më më shef, mos me qenë një herë i kom hek, kom shku të në dhjetra herë me tabelat tre zë. Qeverisë edhe si më prigu edhe në atë kohë, ma pas, ka pas lëvizje, e, thëshin ato rojat, jom taku me rojat e urës, asnjë problem. Kanë pas edhe tentim kërcënimi, po njeri kur shkon edhe me rrezik, po kom qenë fer. Stafit tim i kom thonë, ai që frigohet mos din. Kom qenë vitet 2010, 14, 17. Kishim me votu nëse në rast në mars ose në prill shkojmë zgjedhje prap? Unë gjithë votoj. Gjithë votojnë. Gjithë votoj edhe votoj për Prishtinë. Po.